Arsimi profesional po shihet me më shumë interes vitet e fundit nga të rinjt. Për këtë vit shkollor, Shkolla Industriale e Pavarësia në Vlorë ka regjistruar më shumë nxënës, ku sipas drejtuesit Gentian Boçi, shkak janë kërkesat e shumta në tregun vendas për fuqi punëtore. Duhet të themi që jemi në përqindje më të lartë të nxënësve të nënveçare që zgjedhin arsim profesional, pasi siç dihet tashmë ne këtu jetojmë, numri i nxënësve të shkollave që mbarojnë arsimin nënveçar është gjithmonë në ulje. Por ne vazhdojmë të kemi të njëjtin numër nxënësish, ndoshta si vjet do vemi edhe më shumë, sepse thash kemi rreth 25 ditë akoma regjistrime, por ne jemi rritur në përqindje të nxënësve që zgjedhin arsim profesional. Dhe kjo nuk është pak, pasi gjithmonë më shumë pjesa më e madhe e nxënësve po drejtohet arsimit profesional. Profesionet tona janë profesione, unë po i quaj industrie. Në kuptimin që janë profesionet të, po i qoj të rënda, në kuptimin e peshës specifike që kanë, në kuptimin e pagesës që marin, kur dalin në punë, në kuptimin e mundësive që kanë për të pasur një biznes të tyre, janë profesionet të rënda. Degët, të cilat kanë interesin më të lartë nga të rinjt, janë informatika dhe elektronika, por nuk mbeten pas mekanikët, hidraulikët dhe elektricistët. Se ne në vërtet kemi profesionet shumë mekanikë përgjithshëm, por ne nuk kemi mekanikun e përgjithshëm para 10 viteve. Ne kemi një mekanik të përgjithshëm të ajornuar që i përgjigjet kërkesave të tregut sotme, që do të thotë nxënësit jihen me teknologjinë e fundit. Në shkollën tonë bëhen panelet diellore, bëhen makinat elektrike, që janë edhe një hap përpara tregut. Në këtë kuptim, ne do e thosha që vërtet degët janë mekanik i përgjithshëm, mekanik makinash, termohidraulik, elektroteknik dhe IT, por brënda këtyre degëve, dhe kjo është ajo që unë ua them të gjithë prindëve dhe nënvjeçareve të fëmijëve që kanë nënvjeçare po dhe nxënësve, që Shkolla Industriale është një nga shkollat që në një drejtim të caktuar, në një degë që studion, të jep 4 deri në 5 profesione. Pjesa më e madhe e nxënësve që diplomohen Boçi thotë se arrin të punësohen në bizneset e qytetit të Vlorës. Në qytetin bregdetar janë dy shkolla profesionale, ajo tregtare e fokusuar në profesionet e turizmit, si dhe industrialia, ku çdo vit diplomohen rreth 400 nxënës.